Me që të thiri bol? Ja, ja, që në me të atë uti bol. E, mërë kalem, hej. Atë këmë tho që Ramadoni 3 jemi ka në Zvicër e 2 në Gjermëni. Qure mërë qure, hej. Qure poshë, zotë, është farë qizme është careta. 300 fama kështën që ato qizme. Unë ja do thë njënë, të njënë, rrë, thë jere. Spo, vinë qizme të, ja. Po, parë të jamorë, se kjo parë, kjo si skajt nuk ja din. Ebe. Rishin, bës nahet tënë, se me bo me nahet të u kjo. Nakohet, nuk. Unë do jam në jam si cia. Qërë marja të forë kjo ndorë. A di që me na flukë të në forë, kështë ka me bona? E vroj, mëne? Ja, ja, me vroj. Jo, bre, jo, bre, se shtani shkujna në burg. Me shku në burg për 100.000 euro, ja, bre, se shkuat. Se din, mëne, kështë ka vroj? Me jene ki se din. Unë do jam si cia, o do. Shuj, shuj, shuj. E po, da ka u kull dikur se nejra, bre? Unë e kom fan. Aha, me si. Hadë e shkuj, kërdo mëne. A më da ka gjungti dikur? Ha? Ja, ma shfar. Që të në rëzikin maj modhe, që të dush rruma të mund shpinën, se une të këshyri kapo, hena Ramadon edhe kapo del. A ti rruma shpinën e mund shpinën. Une po këshyri? He, pa ti më therë, bre, lu, bre. Ti më therë në këtë modhe, hadi, hadi, hadi. Hadi, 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 hadi. Hei, rëllam. O doj, une jam si cije, thejere, kak ti amertohet. Thejere, po kam një thejere. E, dhe me pos, shpinën e mollë, që thujnë atë rrëmë. Që e thejere, këpër shpinën? Ja, pa të vartë. E, mirë ditë, Ramad. U e, në une, u e qizë me s'kohën e. Ramad, kështë e Ramadoni, kuku për njëre. U e që e pasha zëtën. Qo, qo, se ka shpinën këthyt. Qo, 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 qo. Bas Lui! Shkallbon! Porët! O s'kam porët, mërë qatë! Lui! O djem! Porët! O s'kam porët, djallë! Që s'ki porët? S'kam, qek, qërë, s'kam porët! Mas bërë e i gare me mërë! Që s'ka o t'ike Ramadan? O s'kam... Qërë që to Ramadan? O djallë, ljargo këta se dreshje mush! Ja, Ramadan, kësa e rodhe dreshjen se këm në mu përzi! Kësa e rodhe ku mush vetë!